Ne sot do shtjellojmë, do bisedojmë dhe do flasim pak më tepër për gradë dhunë ndaj tyre storje të ndryshme të cilat besoj gjitha këto e frymëzuan, aktoren që kemi sot përmes platformave online Qendresa Loki për të biseduar mbi shfaqen Unë jam e mbijetuar. Përshëndetje Qendresa. Përshëndetje Qendresa. Shumë kënaqësi të kemi sot këtu. Gjithashtu edhe një. Atëherë Qendresa, flasim pak për sa i përket shfaqjes Unë jam e mbijetuar. Si rrjedhi si ide dhe si inspirim? Ideja për performancë shfaqjen Unë jam e mbijetuar rrjedhi nga çdo ditë e çdo gruaje e cila është e mbijetuar e dhunës seksuale, dhunës fizike, dhunës psiqike ose çfarëdo lloj dhune që çdo grua e përjeton jetën e saj të përditshme. Besoj në vend, në rajonin ton, kemi mjaft storje të tilla. Ndëgjojmë çdo ditë pothuajse. Shumë, çdo ditë, nga një historie më vete, për një grua. Këto, më thuaj pak, është faqja si rjedhoj, si koncept, u frymëzua nga diçka konkrete, apo duke u bazuar në shumë si shqecekëm që ditë ta ditës ndëgjojmë në ngjarje të tilla, pak a shumë u prekën që të gjitha? Kjo performancë shfaqje nisi si rjedhoj e asaj kur unë mbeta shtatzan për herën e dytë edhe filloj si një dhimbje e brendshme nga rasti fundit kur pam në lajme se si burri e vrau grua në ti shtatzane në muajin e nëntë për para spitalit të ginekologjisë këto në Prishtinë, ishte një lajmë shokues për neve krejtve. Edhe tu e di që unë isha shtatzane me bebën e dytë, ishte një dhimbje shumë e papërshkrueshme dhe krejt nga kjo lindi ideja që pse jo përmes artit, përmes një diçkaje që publiku e sheh, njerëzit e shohin në një formë më ndryshe, ne ta prezantojmë dhe ta shfaqim që secila grua në jetën tonë, në shoqërinë tonë, në familje tonë, në rrethin ku ne jetojmë, përjeton dhunë të ndryshme. Kjo ishte ajo pika nisëse e krejt kësaj performance që ne veç e kemi realizu dhe e kemi shfaq me 29 shkurt këto në Prishtinë. Çfarë përmbajtet, më thonë, pak a shumë, flasim pak më detajisht sa i përket performancës, nëse mundemi kuptohet. Për gjithë audiencën që po na ndjek, pak më shumë të kuptojmë se çfarë u paraqit para publikut. Para publikut dolën tri gra, të cilat mbarti në vete peshën e dhunimit në familje. Njëra gru ishte shtatzane, njëra gru ishte nën gjithdhënëse dhe njëra gru ishte një grua e pamartuar, por vetëm që është grua. Të tri gratë për para publikut shfaqën tri lloj dhune të ndryshme, të cilat i përjetojnë gratë, pa thënë as edhe një fjalë të vetme në skenë. E gjithë teksti dhe të gjitha fjalët që u thanë aty në performancë ishin përmes audiove që ne i kishim gjiru paraprakisht dhe që ato shkonin si audio-video përmes garderobës së grave të cilat i ishin vendosur në skenë. Ishin në mbulesa tavoline, ishin robë de shambër, ishin kombilizant të brendshme të grave, qorshaf. Në një lloj mënyre në skenë vendosëm sa do pak simbolika të vogla të cilat prezentonin se ku dhe në çfarë mënyre mund është dhunuar çdo grua. Ashtu si përmendë grua të pamartuar, grua gjithdhënëse dhe po ashtu nëse zgaboj shtatzën. Po, ishin përmes këtë në tri grave ne prezentum këta tri kategori të gruas të cilat të dhunohen. Çfarë lloj dhune flasim? Do të thonë bëhen diferencime nga këto të treja
Njëra simbolizon tjetër dhunë, apo një ngjarje tjetër, një situatë tjetër, apo që të trija paka shumë dhunë në përgjithësi. Nuk kemi dasht me shfaqe ashtu tekste konkretisht, të cilat tregojnë fjalës e dhimbje direkte të grave, të cilat janë dhunu, janë vra, janë maltretu, janë keqë trajtu në format të ndryshme. Nuk kemi dasht me shfaq tekste, fjalë ose çka do qoftë ajo konkretisht. Në mënyrë figurative kemi vendos që përmes lojës, përmes lëvizjeve, përmes lëdve, përmes asaj çka gjuhës së trupit, ne ta tregojmë për para publikut se çka është të dhunohet një grua në çdo lloj faze të jetës që ajo është. Ashtu që fatkeqësisht, siç e thekëm dhe më herët, ndodh shpesh në vendin ton, shpeshherë nuk mbahet përgjithsisht, shpeshherë nuk dënohet askush dhe shpeshherë jo shpesh, por ndoshta pothuaj se gjithmonë faji hidhet tek viktima, në këtë rast tek gruaja. Fatkeqësisht. Edhe gjithmonë është një tekst aty ku thuhet që mbas gjithë çkaje që gratë e tjera të e mbështet gruan, mbas gjithë shkaje të këti fundit, të kësaj dhune, gjithë shka është një gënjeshtër. Që thuaj se asnjëherë në çdo lloj rasti nuk është dënu ose nuk është marrë një vendim i dur për dhunën që i është bërë grave në përgjithësi. Ashtu, sepse çdo herë gjendet nga një arsye tim, ose gënjeshtër, ose s'dua të hym pak ndoshta edhe me fjalë ofenduese që shpeshherë thritet viktima edhe nga shprehjet më bullizuese, shprehjet më ofenduese, shprehjet më të rënda që fatkeqësisht më thoni dëgjojmë shpesh kur faktikisht ne çka duhet bëjmë është ta ngrisim vetë dijen si shoqëri, po ashtu ti dënojmë të gjithë vënuesit pa marrë parasysh gjinisë, edhe të kemi kujdes domethënë nga e kam fjalën për gjininë më të shtypur, për pjesën e shoqërisë më të shtypur dhe që të gjithë të jenë të barabartë. Dua pak të di nga këndvështrimi ju si artiste, përmende disa simbole që keni paraqit para, më thënë gjatë performancës, shof një kombilizon, një robë të shambër, diçka, çfarë mund të tregonin këto? Më thënë e kuptoj konceptin e dhunës apo të gruas, por pak më detajisht, më thënë si e koncepton ti si artista? Përmes këtyne pjesëve ose copëzave të rrobave që ne i kemi përdorë, nështë ta nuk pengon se e kam vajzën që të edhe fëvjene jarë. As pak, shumë mirë, merë dhe ajo pjesë pak a shumë në bisedë, dhe pse mos të gjoj kështu gjërat bukra. Përmes këtyne copëzave që ne i kemi vendosur aty në skenë, deshtëm që të paraqesim disa momente të pastërta, të grave, të cilat sa do që i kanë të veshura, mbrapa krejt kësaj fshehet, ose me atë pjesë të asaj copëze, gjdo grua mundohet të mbuloj, të fsheh, ose ta tregoj në mënyrën më të thjesht të mundshme se ku u dhunua, ku u vra, ku u maltretua, ku u ra, ku u keq trajtua. Në prapavit të këtyne copëzave të rrobave ose pjesëve që ne i kemi vendosur në skenë, shfaqen videot ku përmes videove dhe pjesës e shkruar, unë jam e mbijetuar, ne kemi bo disa gjirime, ku jemi mundu pak a shumë, që të shkojmë në ato vende, ku mësë shumë të ndoshta për neve, si e para parë, mësë shumë të dhunohen gratë, ishte në ginekologji, në spitalin e ginekologjisë këto në Prishtinë, ishte përballë universitetit, ishte përballë një institucioni që ne vendosëm me shku të stacioni i trenit, ishte në shesh, ishte përballë qeverisë, ishte përballë shkollës, ishte përballë përmes këtyne pak në park,
përmes këtyne pak simbolikave të vogla që ne i gjyrum dhe që mbartim me vete logon e shfaqjes, unë jam e mbjetuar, ne u munduam që ta prezantojmë atë se një grua mund të dhunohet kudo dhe dhunohet kudo, nëse ajo nuk e ka qoft edhe vetëm pak një përkraje ose një mbështetje të dikuj tjetër që ta ketë me vete. Ashtu, flasim edhe në baza ditore, sepse pak a shumë tek ne ndoshta edhe mendojnë atë pjesën që ngjarje më të rënda apo situata më të rënda kur faktikisht pothuaj se çdo grua përjeton të paktën një lloj ngacmimi seksual në baza ditore, flasim qoftë në rrugë, qoftë verbalisht apo dhe fizikisht. Kështu domethënë në vendin tonë dhe në rajon pak a shumë kështu është jeta e një gruaje fatkeqësisht. Fatkeqësisht po, madje pikrisht kohën e fundit, kur ne po dëgjojmë në lajme që vajzat 13 vjet, 14, 12, ndoshta 10 vjeç dhunohen nga grupacionet të ndryshme burrash, është e tmerrshme. Ashtu kishim dhe rasin e fundit, nëse nuk gaboj, në Kosovë, që ndodhe një vajzë e mitur 13 vjeçare, po fatkeqësisht. Shumë, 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 shumë fatkeqësisht. Kemi lajme të tilla shpesh në për televizione, të cilat në shkojnë. Dhe ne përmes kësaj performance jemi mundu pak a shumë të bartim një mesazh që jo çdo herë duhet me ngrit një zamë e bërtit, por çdo herë se cila gru duhet me mbështet grun tjetër, dhe çdo herë se cila gru, në qofë se ajo vetëm ndjen, vetëm pak ngacmim seksual, ose e shet që është e pambrojtur ndaj dhunës fizike, ajo gru duhet me ngrit zonin, duhet me kërku mbrojtje, duhet me pa vetën me njerës të tjerë, jo me atë rreth ku ajo veç gjendet për momentin. Ashtu. Përmende ginekologjin, parkun, sheshin, si disa nga vendet që ndodh dhuna, keni bërë ndoshta dhe kërkime përsa i përket shfaqjes, performancës, si që referohesh, ndoshta paka shumë me statistika, apo janë vende që vetë se dihet që ndodh dhuna dhe më thonë tregim dhe situatë pas situatë, dhe tregim pas tregimi, nga vetë gratë? Hulumtimet vetë që kemi në për televizionet tona çdo ditë ku na shfaqet nga një storje dhimbshme një gruaje të dhunuar, qoftë në moshë të mitur, qoftë në moshë të re e sapo martuar, në moshë të rritur ose në kohë të shtyrë të pleqërisë, çdo ditë ballafaqohemi me këto. Nuk është që don ai far hulumtimi të veçantë, po mendoj unë personalisht se shohim kogjë shpesh storje edhe ngjarje të tila, qoftë në përlajme, qoftë në për shkrime që bajnë njerëzit në për Facebook ose rrjetet tjera sociale, dhe ne e dim pak a shumë se në për cilat vende mund të dhunohet një gru, mund të dhunohet të vrahet një gru, të kështrajtohet një fmi, ose edhe të dhunohet një fmi. Parku ishte ajo simbolika e shumë vajzave të mitura, të cilat qoftë nëse dalin me shoqe, ose qoftë nëse dalin vetë që të luajnë, gjejnë nga cmime seksuale nga bura të ndryshëm, nga djemë ose grupacione të ndryshme. Ginekologjia ishte ai qëllimi kryesor ku se cila nën që ka lindë në një spital ginekologjik, ajo ka përjetu një formë dhune, qoftë fizike, qoftë psiqike, nga mjekët, nga ginekologët, nga institucioni, nga vetë institucioni, ose nga personat e tjerë që kanë ardhë nga jashtë dhe kanë shkaktu dhunë të ndryshme brenda ati institucioni, që është kogjë shumë e dhimbshme, tu i pa shumë raste, ose më stem me qindra raste që ndodhe në për spitale tona, por ne u ledhëm kryesisht e ginekologjia, ku aty ka të bëjmë më shumë me nanat dhe me lindjen e nanave. Edhe si që cike, po ashtu besoj të kishte qenë akoma më dhimbshme fakti edhe me stresuese, më ndoshta më e afërt, diçka më familjare, kur vetë ishe shtatzën, dhe e mendove si koncept.
Po, kjo ishte pak e dhimbshme edhe ma e ndihshme për mu, e ndjeva ma shumë, e përjetova ma shumë si shfaqe, si performant, po doli ashtu si që me ndumë, uraj që publikut a këtë marrë mesajin e duar dhe të mos përsëritet ma rastet e tila. Urojmë edhe ne dhe përmendëm në thënë sheshin, parkun, ginekologjin, vende që supozon, sidomos ginekologjia, vende që supozon të ndjesh e sigurt, plus janë vende publike, vende me shumë njerëz, ku gjdo fëmi del të luaj, mund të takosh një shok, ginekologjia kuptohet, dhe më thënë një institucion i cili duhet jenë duar të mjekve, duhet të ndjesh mëse e sigur dhe e lirë, por që të gjitha këto vende përfaqësojnë dhunë, më thënë për gratë, që është e bën këtë gjë akoma më të merruese dhe më shokuese, dhe më thënë dhe akoma më dhimshme të gjithë situatën që kalojmë. Po pra, se jo rasisht e thashtë më herët që një gru thuaj se asë njëherë nuk e ka mbështetjen e duhur ose përkrajen e duhur nga njerëzit që rrethohet. Kudo qoftë ajo gru, gjithqysh në një rast ose në një formë, ajo ka më undi e nga smume seksualisht, ka më undi e dhunuar, e përdhunuar, e vrar, e dhemshme. Në çdo lloj forme ajo do të ndihet disi e kufizuar për jetën e saj. Ashtu që ndrejse, dua di pak se edhe artistët edhe i ndjejnë gjërat më thellë, më ndryshe, po ashtu gjatë përgatitjes, si u ndjet, si aktore, si persona vetë, do të thonë si individual, si qoftë nga ana mendore, si e përjetua, do të thonë përgatitjen e performancës dhe po ashtu shfaqjen e saj. Përderi sa tash isha të folë dhe të kalëzu ty dhe të gjithë shikuesit e emisionit tuj, isha të jemi nu se sa e vështirë ka qenë për mu, për mos haroj të përmendi edhe dy kolegjet e mia, Shqipe Gashin dhe Raimonde Ahmetaj, të cilat vazhdimisht kanë qenë në kraun tem, duke më dhonë mbështetje edhe tu i analizu se cilën pjesë të mundshme të performancës, tu i ndihmu njëna tjetrën për me bo më të mirë në rrëth kësaj qështje. Nuk ishte e lehtë, ishte kogjë shumë emocionuse, sa që kur ne gjenim në rjetet sociale të ndryshme një shkrim ose një portal që bëni një lajm ose e shihnim në televizion se çfarë ndodhi me një grua, e bënim share te njëna tjetra, edhe kur u takojshim të nesërmen për kafe dhe bisedojshim për raste të tilla, çdo herë kemi çajt. Edhe kemi bashkëndje me shumë dhimbje se si gratë po luftojnë për çështje mbijetese edhe se si gratë mundohen me të gjithë forcën edhe për ta mbështetur njëra tjetrën, po edhe për ta tejkalu secilën formë të dhunës me forcën e tyre edhe të ju mundu që gjithçka me qenë sa do pak e lehtë ose ma e lehtë për me tejkalu gjërat e Sa tyre. kohë mori e gjithë përgatitja për performancën? Për performancën kemi mendu prej muajit gosht, prej verës, do me thonë, por nuk donim që ta realizonim atë shpejt, por prisnim, edhe deri sa i erdhë momenti në fund të shkurtit. Qëndres, nëse më lejon, kam një shprehje që besoj ndoshta edhe është thënë në shfaqje dhe nëse nuk gaboj përsëritjet si një audio. Zemra e saj është një orë. Pa. Po, ma spjego pak më tepër se çfarë keni dashur të thoni me këtë. E po cila zemër ndo një gruaje nuk është një orë. Ku ka grua që nuk e ka zemrën një orë? Që në çdo lloj sfide që gruaja e përjeton ose e kalon e jetën e saj, ai ndalet zemra e saj? Asnjëherë, thjesht vazhdojmë përpara me gjithë forcat që Dhe ju po kanë kishte mbetur dhe kanë. edhe njëri ndër mesazhet tona që ne
e kemi bartë për mes performancës tonë, që zemra e gjdo gruaje është një orë. Si u prit nga publiku? Mirë, nëse ne kemi qarë gjatë performancës, ka qarë edhe publiku. Nëse ne kemi hesht gjatë performancës, ka hesht edhe publiku. Nëse ne kemi pas emocione sa që kemi mbetë edhe pa frymë, kam bëjt pa frym edhe publiko. Kjo ka qenë e bukura e të kretë kësaj që emocionet të cilat ne si aktore i kemi përjetu gjatë performancës, të njëtat emocione i ka përjetu edhe publiko. Do më thënë, është transmituar ai mesajji, qëllimi, e kam përjetuar ashtu si që përjetuat dhe ju? Pa. Dua, kishte po ashtu nga gjinia mashkullore që erdhen dhe panë shfaqen? Sigurisht se po. Kemi ndonjë kritik, ndonjë koment, ndoshta dikujt që ju është bërë më e qartë, më thënë, se me qëfar balafaqohen gratë çdo ditë? Kritika e vetme ishte që pse ka që shkurt performanta, se performanta zgjatë vetëm 30 minuta, dhe kritika e vetme ishte që pse ka që shkurt. Që ne të trija e kishim frikan që se sa publiku dhe tjetë në gjendje t'i përbaloj tri gra në skenë, pa thonë edhe as një fjalë të vetme. Kishim këtë frikën që ndoshta publikut nuk dhe t'i pëlqej, që vetëm me një zo, ose me pa një video, dhe me e pa thua, disa e thua si form, si form arti, si form koncepti, që ndoshta nuk janë mësu edhe nuk e kuptojnë, nuk e durojnë dot. Pikrisht, për këto e kishim që të frikën tonë të vetme që nuk e di nëse publiku dhe tjetë në gjendje të përbaloj tri gra në skenë pa thonë asë edhe një fjalë, por ja që kritika e të në ishte që pse ka të shkort, pse vetëm 30 minuta. Do ishte e bukur për neve që, okej, okay, ja kemi arrit qëllimit. Do të vazhdoj, unë jam, në më thënë rrugtimi, e unë jam mbijetuar? E kemi mendu që të vazhdoj, edhe shpresoj që të shfaqet aty ku duhet, të prezentohet për para njerëzve të duhur, për të e marrë parasysh se ku jemi, dhe të i marrë parasysh të gjitha ato se çfarë u thanë deri tash, është pak e vështirë, se jo çdo lloj njerëzit ose jo se cila kategorie njerëzve që neve na rrethon është në gjendje me u përball me një diçka të tillë. Ashtu, keni pasur ndoshta pak edhe private, po që ka pas ndonjë koment apo mesazh apo kontakt me ju dikush ndoshta që ka përjetuar dhunën dhe ka parë performancën, apo nuk keni hasur në gjë të tillë? Mbasi që është dhënë performanca jo, nuk na kanë kontaktu, dhe më thonë, askush, por para performancës ne kemi bisedu me disa njerëz, me disa gra, dhe me disa familje të cilat kanë përjetu dhunë të ndryshme, kemi bisedu me to, mirë po nuk kemi dashur që të përmendim emra, nuk kemi dashur që të përmendim historie konkrete, nuk kemi dashur që gjana të të në personale të shfaqen. Ndoshta kemi marrë nga se cila, nga këto grazë, nga këto familje që ne kemi bisedu me to, kemi marrë një copës të vogël, qoftë një qërshaf, që ajo e ka përmend, ose ajo familje, ose ajo gru, qoftë edhe një fjalë që ajo e ka përmend gjatë storjes, jemi mundu paka shumë që me i lidh të gjitha edhe me ardhë dheri në përfundim të kësaj. Edhe paka shumë i keni bërë një lojë reprezentimi apo përfaqësimi, dhe më thënë se cilës këtyre grave që ndoshta keni biseduar, ndoshta i keni përmendur, ndoshta i keni pasur në mendje, dhe i njifni, por pa thënë emra, si që ceke me simbolika të ndryshme, si cila janë reprezentuar para syve të publikut. Pa, nga një detaj të vogël. Besoj bisedat me to duhet të qenë momente emocionale për ju. Sigurisht, sigurisht edhe për deri sa tash, veç po i mendoj, janë pak emocionale, që janë të mbijetuara.
Ashtu. Jo, titulli e përshkruan shumë bukur, më thonë shumë i qartë, shumë i thjeshtë, e përmbledh të gjithën, qoftë një mesazh, situatën, ngjarjen, fatkeqësinë, fuqinë, gjithçka, më thonë rrugtimin e këtyre grave, e përmbledh shumë bukur. Është fat, është fat ndonjëherë për ne, që kur shohim gra të cilat kanë kalu, ose gra, ose burra, ose familje të ndryshme, ose fëmijë, ose kushdo qoftë që ka përjetu një diçka të tillë dhe është i mbijetuar, është një forcë për secilin prej nesh që nuk e ka përjetu një diçka të tillë, që sa do pak probleme që ne kemi në jetë, ti te i kalojmë ato. Fiks. Sa me ndonë që na duen akoma të tila performanse, shfaqja, të më thënë, shfaqja të tila, përfaqësime të tila, para syve të audiencës dhe publikut, në mënyrë që ti tregojmë këto storje, që publikut ndoshta të ngritet, vetëdija, të kemi para syshtu se qëfar ndodhë çdo ditë në rrethin dhe mesin tonë. Unë dhe doja që performancat e tila ose shfaqet e tila të mos shfaqen vetëm në, për shembol, vetëm në Prishtinë ose vetëm në Shkopë ose vetëm në Tiranë, ku pak a shumë, për them, në Thojza, që njerëzit janë të vedishëm edhe shohin shpesh gjonat e tila. Kisha dasht shumë që kjo lloj performance ose këto lloj mesazhe të artistëve të ndryshëm që bojnë gjonat e tila, të shkojnë për vendet më rurale, të shkojnë për komunat më të vogla, në për fshatra të ndryshëm, edhe pse jo, edhe të bisedojnë me familje të ndryshme që ndoshta nga mos informacioni ose nga mos hapsira për të pa më largë se rrethi ku jetojnë, ata edhe përjetojnë gjana të tila në rrethin familjar ku janë. Thuaj se ne në Prishtinë i shohim çdo ditë, i përjetojmë çdo ditë, mirë po nuk është se mund bëhet në ndryshim i madh prej Prishtinës në një fshat 200 km larg, ose në një fshat ku nuk mundet me taku ose me pa direkt një storje të tillë, qoftë në një sallë ose në një shtëpi ose pa bisedu me dikën. Nuk e di, për mu pak këto projektet e tilla të vogla, siç ishte edhe performanca jon, mendoj që përfundojnë këtu në Prishtinë dhe nuk ju jepet mundësia për medalë ose me vazhdu dhe me u shfaq në për shumë institucione të ndryshme, qofshin shkollore, në për shkolla fillore, qofshin edhe në për qerdhe, se edhe aty kemi dhunë të ndryshme që shfaqet, që bëhet në fëmi dhe në edukatore, në mësimdhënës, edhe në për shkolla të mesme, në për lagje, ndoshta gjdo dit, duhet nga një performancë e tillë me qon nga një mesazh të tillë në secilën shtëpi, në secilin vesh të çdo burri, të çdo gruaje që është më agresive ose është dhunuese, që të ndalet, të mendoj pak veten dhe të asha veten në prizmin tjetër të personit që ai ose ajo dhunon. Përse ndodh kjo thua, dhe më thënë mos dalja nga krye qyteti, është mos interesimi, është mungesa fondeve, mungesa mbështetjes, nuk kemi të vetësuar sa duhet, sepse fundja fundit arti shërben dhe për këto që të na ngrisve të dijent, na informoj, të shofim, dhe më thënë negativitetin apo dukurit, të këshia probleme që kemi si shoqëri dhe të mundohemi të përmisojmë, sepse ju, i sjell në drit ju jep zë qoftë grave, qoftë një pjesë tjetër të shtypur e shumë e shumë problematikave të tjera që kemi. Zakonisht për shembull për ne si artist është mungesa e fondeve gjithmonë, që nuk na jepet mundësia që ne me shku diku tjetër për me prezentu punën tonë, por nga një herë e shoh edhe si mos interesim, sidomos nga komunat e vogla, nga zyrtarët komunal ose udhëheqësit, që të kenë një afërsi të tillë me artin dhe që të prezentojnë performancat
tila para qytetarëve të vetë, tu e marë parasysh që zonat e vogla dhe zonat rurale e kanë ma pak problem ta konceptojnë ose ta pranojnë një mesaj të tilë në për familjet e tëne. Është ekziston edhe në Kosovë dhe edhe atje te jon Maqedoninë e Veriut edhe në Shqipëri edhe kudo që ka shqiptar. Ne dëgjojmë raste të tilla edhe në Perëndim. Nuk do të thot pse jeton në Gjermani ose jeton diku në Francë dhe është shqiptar, por nuk bën dhun. Kemi shumë, madje shumë kemi raste të tilla që dhuna ndodh edhe në për shtetet e civilizume. Dhe jo vetëm nga shqiptarët. Shumë e vërtetë, fatkeqësisht kemi misoginin, kemi patriarkalin, kemi domethënë shumë problematika kundër grave që shpresoj një herë mirë të fillojmë të vetësohemi ngadalë dhe të gjithë ne të japim më të mirën e mundshme, edhe të shohim se ku janë problemet, edhe të përmirësohemi, ja? Në mënyrë që të gjithë jemi të barabartë. Sigurisht. Qëndres gjatë gjithë këtij rrugtimi, dua pa dashur ndoshta të hyj nga pjesa private ose të ndikoj në ndonjë formë, diçka që ka ngelur me ty, qoftë diçka emocionale, qoftë diçka dhimbshme, qoftë diçka që thjesht të kanë ndryshuar sadopak në një formë, në një aspekt apo tjetrin. Sigurisht, në secilin, nga secili projekt, ne aktorët e bartëmi me vete nga një pjesë të vogël të ati projekti, edhe në shpi, edhe në familje, dhe me vete kudo që shkojna. Përveç asaj pjesës që thashtë që unë jam shtatzane dhe presë bebën e dytë, dhe me thonë përveç kësaj pjese, është edhe ajo, janë disa fjalë të teksteve që ne i kemi thonë gjatë audios, që shfaqet gjatë performancës, më silen shpesher në përkry kështu, edhe them, o Zot, pse duhet në një minutë qëto sen? Se merë qika prafë. Hajde pa mi. Përveç, unë jam e mbjetuar, do kemi projekte të cilës i urojmë një rrugtim sa më të gjatë, që besoj se pse ja vlen të shihet nga të gjithë, do kemi projekte të tilla për afërsisht, më thonë të njëjta me këtë, apo me mesazhe kaq të fuqishme? Do doja që kjo performant të shkonte në secilin vesh dhe në secilin shtëpi të çdo shqiptari, që dëgjohet sa do qoftë ndoshta vetëm edhe kjo fjala, unë jam e mbijetuar, sepse çdo nën shqiptare, çdo gru shqiptare është e mbijetuar në formën e saj të jetës dhe në forma të ndryshme të dhunës që i ka shkaktu jeta asaj, problemave ose mënyrës jetesës së saj, qoftë edhe vetëm edhe kjo fjalë, unë jam e mbijetuar, është një fjalë aq e madhe sa që çdo nan, çdo gru, çdo familje e ta ket në vesh këtë fjalë dhe mos ta haroj sigurisht që të mundohemi sadopak ne si shoqëri ose si gjeneratë ose si rini ta ndryshojmë këto. Nuk kisha dashur me përsërit një performancë të tillë. Pak nga çështja emocionale, pak nga çështja e ndjesisë, se unë po e vrej që me tash që po bëhem nën për herë të dytë, kam fillu me pas ndjeshmëri dhe emocione më ndryshe, sa që për pak për shumë nëse edhe qika më kanë, ka e dhone, që s'ja fali vete, s'ka një herë thëmë pëse përkaj. Po që është normale, po besoj si nan, me i përjetu edhe me i pas këto emocione, nuk isha dasht me pas performancat të tila, kisha dasht me hullumtu edhe me sfidu vetën në gjanat të ndryshme, që shkam bo deri tash me shumë shfaqje dhe filma që jam prezentu. Falenderoj shumë e dashur që ishe sot me ne, shumë një bisedë shumë besoj e fuqishme dhe shumë e këndshme ta kem me ty. Unë të uroj shumë fat dhe shëndet të mirë, pasi përmendoj që je edhe shtatzën, dhe shpresoj të ritakohemi sërish.
Faleminderit shumë juve për ftesën, uroj që e gjithë biseda jonë të ketë qenë një mesazh i mirë, i fort, i fuqishëm dhe të ketë hasur në vesh të duhur dhe të kemi përqu sa do pak mesazhe dhe gjonat bukura të se cila familje dhe se cila shtëpi që na ka pa dhe na ka dëgju. Faleminderit shumë për ftesën edhe juve, ju uroj pun të mba dhe mbas ditit mirë. Faleminderit shumë e dashur. Ne tash do shohim pak shkurt, pak nga performanca. Un jam e mbietuar dhe mesazhi i saj.